Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, të për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një oftimet e videove tona më të reja. Falimin deri! Kjo është të pia me efort të përheqin e ndyrës së barkut. Kjo pia për ma repa limon të paceruar dhe mjallë. Pjesa me mirë janë repat të shtuar akras dhe përbërzve të tjere shumë të shëndecëm. Por pse repat janë ka ishtë mirë? Ato ndihmojnë me humbjen e peshës, presionin e lartë, probleme me frymarrjen, kocka të forta, imunitetin, funksionin e traktit të tretjes dhe shëndetin e zemrës. Rrepat janë përdorur për mijëra vitesh dhe gjenden thuajse kudo në botë. Ato përmbajnë shumë minerale dhe ushqyes, si fibra, vitaminë C, folate, kalcium, kalium, magnez, zinc dhe vaj singirini i cili është një glukozinolat shumë i mirë. Ako ma më mirë, a i ka shumë pak kalori, vetëm 6 të përprocion dhe është një mregulli për humje në pesh. Nëse merë një repët të madhe, grini sa që një në vëjitë dhe pjesën tjetër mund të arruani në frigorifer në një letër alumini, bashkë me perimet e tjera. Për të ambajtur të freskët për i të pak të në tre javë, për zjeni me 4 lugë i qaj lëng limoni dhe një lugë qaj sheqerë, mund të përdorni edhe uthut në vend të limonit. Në këtë mënyrë, mbajnin në kavanoz. Receta e humbjes e peshës 125 gr. repa 3 limon Për para se ti përdorni, vendosin në një enë me ujë dhe shtoni një luk gjedhe e uthudh dhe lerin një për 10 minuta. 3 luk gjedhe mjalt Pregatitja Merin 125 gr. repa dhe përzjeni Pastaj në enën e blenderit, shtoni limonët e pacëruar bashkë me lëkur, pa fara dhe përzjeni mirë. Shtoni mjaltin edhe përzjeni për sëri. Doza e përdorimit Një lukë qaj, dyher gjatë vakteve të ushqimit për të pakten tre javë.